Mataj, teksa na përcjell atmosferën e festës që do të mbahet sot, por edhe ditën e nesërme në Himar, edicion i 5 i festivalit folklorik Netët e Bekës së Bardhë. Anila, përshëndetje. Përshëndetje, ju përshëndes këtu nga qendra e fshatit Filur. Siç e shikoni, jemi në prag të fillimit të këtij festivali, të këtij edicioni të 5, pra zhvillohet në qendër të fshatit Filur. Do të performojnë rreth 14 grupe konkurruese, të cilat do të performojnë për 2 net me radhë, ku do të ketë veç tyre edhe grupe përshëndetëse. Sot do të konkurrojnë, do të marrin pjesë 6 grupe konkurruese, grupe folklorike, pra të këngës lape, dhe kështu që do të përcillet më së miri tradita, kultura, ritet, doket dhe zakonet në çdo bashki që këndohet kënga lape. Dua të them se festivali fillon zakonisht në orën 6:30 të pasdites, por sot si duket rrugtimi i largët i shumë pjesëmarrësve ka bërë që të ecim me pak minuta vonesë dhe e jemi ende pa e nisur akoma këtë natë të madhe, le ta quaj. Është kjo një festë traditë që ndodh çdo vit atje? Po, është një festë traditë, më thash që kryetares që jemi në festivalin e 5, pra është viti 5 gradë që zhvillohet. Në mundëqen artistike të zotit Kristo Çipa, sigurisht që kjo është një udhëheqje, le ta quajmë thonë sa e heshtur e të madhit Lefter Çipa, ku nëpërmjet këtij festivali tashmë të bërë traditë në jo vetëm në Pilur, sepse kjo është e përhapur në shumë bashki të cilat këndojnë këngën lape, është kthyer tashmë një traditë e bukur ku prezat e rinj mësojnë edhe këngë dhe tekste të reja, por pse jo, këtu performojnë edhe grupe të moshave të vogla, shumë vogla, unë le të them që kemi pjesëmarrës grupin autoktonët, pak më parë pata një komunikim me ta, ku marrëse e këngës është një vajzë 13 vjeçe. Ne na vjen mirë për këtë, Anila, faleminderit shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë, edhe era e shpesht aty e pengon disi që të dëgjojmë mirë edhe nga mikrofoni. Gjithsesi, faleminderit shumë për këtë raportim drejtë për së drejtë. Faleminderit Anila për lidhjen e drejtë për drejtë. Mirë.